edhe pse ndodhët në paraburgim në Krye Qytet, ish Krye Bashkëja Kujlush një sfatos tushë pretendon të jeti pafajshëm dhe kërkon rikthimin e ti në dëtyrë. Me 21 djetarë, Gjukata Kushtetuese do të shyrtoj ankimimin e ti kundër Krye Ministrit Edi Rama, i cili me 6 korik firmosi shkarkimin nga posti i Kryetarit të Bashkis. Këvendim i kshillit të ministrave erdi pas arrestimit të tushës nga SPAK në nakuzën për veprën penale të shpordorimit të dëtyrës, kryer në bashkëpunim për tenderin 24 milion lek për rehabilitimin e kanaleve vaditse në Lushnje. pasi i dështoj të abin apelin që nuk ishte lidhje me tenderin, tu shi kërkon të paktun të fitojnë da ish kryetarit të ti. Dhe tashme kjo betej do të zhvillot në gjukat kushtetuese, me argumentin se firma e ramës është anti kushtetuese, pas nuk ka një vendim të formës e prerë për akuzat e ngritur andajti.